Godina ku është ngritur Muzeu i Forcave të Armatosura është ndërtuar në vitet 1930-1931. Është pjesë e ish fushës, kazermës së Gjenios, të ushtrisë shqiptare e cila shtrihej prej shkollës së mesme ushtarake Skënderbej deri te vendi i quajtur Fusha e Gjuetisë së Plumbit. Godina është ndërtuar sipas arkitekturës së kohës, ku pasqyron projektin e Gjenios së ushtrisë italiane. Ajo ka shërbyer si spitali kafshëve të transportit të Gjenios shqiptare. Ndërtesa u rikonstruktua nga Instituti i Studimit dhe Projektimit të Veprave Mbrojtëse, si muze i Forcave të Armatosura në vitin 2012. Forcat Armatosur është krijuar në vitin 2012 në kuadër të festimeve të 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë. Muzeu Forcat Armatosur është i konceptuar në tre pavione kryesore, pavioni epokës nga vitit 1450 deri në 1945. Pavioni i luftës së ftohtë nga 45-a deri në ditën e sotme dhe pavioni i ambientit të jashtëm ku janë armët të artilerisë së rënd. Pavioni i parë është pavioni i epokës. Le të vazhdojmë. Okay, le të shohim nga afër objektet e kësaj epoke. Çfarë kemi këtu më? Elian, këtu kemi një këmbë të vogël për Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Në fakt e nisim nga harta e principatave, kuptohet në para Skënderbeut, troje shqiptare ishin ndarë në disa principata. Principata kryesore ishte e Balçajve, e Muzakajve, e Topijeve, si që shikon këtu me radhë. Nga principata e Kastrioteve, kuptohet doli Gjergj Kastrioti Skënderbeu, që ishte një ndër figurat më të rëndësishme të kombit shqiptar. Këtu shikojmë disa gravura të betejave të Skënderbeut. Skënderbeu gjatë mbretërimit të tij luftoi për 25 vjet. Nga këto 25 vjet zhvilloi 25 beteja dhe të vetmen betejë që ka humbur është beteja e Beratit, kjo për arsye të tradhtisë që bëri generali i tij më i afërt, më i Sigolemi. Sigolemi, të cilin ia rrokën lëkurën kur e kapën. Kur e kapën, jo, në fakt më i Sigolemi më mrapa pas tradhtisë u bë personi më besnik i Skënderbeut. Pra historia e mbrojtjes ushtarake shqiptare nis me Skënderbeun. Me Skënderbeun. Në fakt Skënderbeu themeloi shtetin e parë zyrtar shqiptar. Le të shohim disa objekte të periudhës së Skënderbeut. Këtu kemi dy shpata dhe një hark. Ky hark në fakt nuk është original, është imitim i harqeve të përdorura në atë periudhë. Këtu do t'rregoj një topuz druri. Ky është i viteve 1400-1500, topuz druri, po, se normalisht në betejë nuk luftoi vetëm me shpatë, por me çdo lloj objekti të mundshëm. Ky është original i asaj periudhe. Nëse e keni parë filmin e Skënderbeut, është një moment aty që një ndër luftëtarët e tij përdor edhe një qyp. Po, që po e kam parë. Sulmuar. Domethënë, kjo shërbente për të gjuajtur. Për të gjuajtur topuz. Topuz druri. Kuar gjithmonë që topuzët janë edhe për hekurit. Po, janë edhe për hekurit. Ky është topuz druri. Topuz druri ose mund ta quajmë një çomage ose si mund ta bante populli i thjesht. Po, apo edhe ky është një mjet luftarak. Domethënë se të pajisëshin të gjithë luftëtarët me shpatë nuk ishte e lehtë, domethënë në atë periudhë, po kushtonte para. Shumë interesante i keni objektet në muze. Çfarë do shohim tani? Do shohim disa pistoleta të shekujve 17, 18 deri në shekullin 19. Janë origjinale. Këto janë origjinale. Këto janë pistoleta të prodhuara nga artizan shqiptar. Normalisht shqiptarët dalloheshin, domethënë për prodhimin e armëve, armëve të barutit të zi. Por më të famshëm shqiptarë shquheshin për stolisjen e armëve.
zbukurimin e për zbukurimin e tyre me fije ari, argjendi. Kjo në fakt kjo bazojnë kishte të bënte edhe me para. Normalisht një person i cili kishte më shumë para ishte në gjendje që ta zbukuronte. Qytetet kryesore të prodhimit artizan ishte Elbasani, Prizreni, Shkodra, tre qytete kryesore, kishte disa qytete të tjera. Le të shohim edhe disa pushk, këto në fakt pothuajse kanë të njëjtin mekanizëm me pistoletat. Këto quhen karafile, ka 2-3 opsione për emrin, se nga se i vinë, po opsioni më i besueshëm në fakt vinë nga transformimi i tokëfjalësit Carlo Enfili. Ka qenë një firmë e prodhimit italiane e prodhimit të armëve në Venecia. Dhe këto pushkë janë prodhuar mbi bazën e atij mekanizmi. Këto janë pushkë me strall ose flint flok që thuhet në anglisht. Vihet stralli këtu. Këtu është mekanizmi i shkrepjes dhe në momentin që bën kontakt hekuri me strallin, krijon shkëndija dhe ndizet baruti, se këto janë pushë që mbushen nga lartë. Mbushen me barut, futet edhe saqmet dhe ka një shul prej hekuri i cili bën ngjeshjen e barutit dhe të saqmeve. Të cilit vit janë? Këto fillojnë prodhimi këtyre nga fundi i viteve 1600 deri dhe janë përdorur nga luftëtarë shqiptar deri në 1900-1910, deri përpara daljes së pushkëve me shul. Do me thënë edhe ushtarët Ali Pasha të Pelidhës kanë pas nga këto? Të këtila. Ati i kanë fiksuar edhe Arvanitasit? Po, edhe Arvanitasit, po vetëm se kanë qënë dy loje pushkësh modeli i qytës. Prodhoheshin Edmond? Qendra e prodhimit të këtyre ka qenë Prizreni, Shkodra, Elbasani. Edhe këtyre lloj armëve. Po ti shikosh edhe këto janë të stilizuara me disa unaza të punuara me fije argjendi. Ku i keni marrë? Ku i keni gjetur? Këto në fakt ruhen nëpër familjet shqiptare. Janë ruajtur deri vonë. Fatmirësisht është një pasuri shumë e madhe. Edhe këtu kemi armë. Edhe këtu kemi disa pistoleta, do më thëmë pothuaj se janë të njëjtat si pushkët dhe si ato pistoleta që pam atje. Pastaj kalojmë nga pushkët dhe pistoletat me strall, kalojmë ke pistoletat dhe pushkët me shul. Le të themi dy fjalë për kolonelin Thompson, ishte një kolonel holandez i marrë nga Prinz Vidi për organizimin e ushtrisë shqiptare që fatkesisht u vra nga përpjekjet në Durrës kundër në vitin 1914. Ky është i general italian Enrico Tellini, ky që caktuar nga fuqitë më dha për të ndarë kufirin ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë. Në fakt palar greke nuk binte dakord me vendimet e këtij në lidhje me një fshat dhe i ngritën një kurth në Janin bashkë me stafin e vet dhe Uran. Ishte generali që përshikonte kufin të Shqipërisë. I që përcaktuar nga fuqit e më dha për të përcaktuar kufirin, do më thënë, dëmjet Greqisë dhe Shqipërisë në vitin 1923. Rruga pas bankës të Shqipërisë, a që njëhet sot si Ibrahim Rugova, o ka pasquajtur dikur rruga general Enrico Tellini, ndërsa sot... Ja, mësova një informacion që nuk e dija këta. Tani, le të shohim disa pushkë, pushkë moderne, do t'i quaja, pushkë me shull. Këto janë të periudës së pavarësisë? Këto janë të periudës së pavarësisë, edhe për para, edhe pas periudës së pavarësisë. Në fakt, kjo është një pushkë Mauser, i prodhuar nga fabrikat gjermane, nga firma e famshme Mauser, po është Mauser i prodhuar për ushtrinë turke. Në fakt, shteti turk pati një kontrat me shtetin Gjerman për furnizimin e ushtrisë me Mauser. Dhe në kryengritjet e përgjithshme, në vitet 1911-1912, shumë kryengritës patën shpërtyre depot armatimit dhe qenë pajisur me pushkë të këtilla, pushkë Mauser. Për faktin se ato ishën depot të ushtrisë otomane. Nësa kjo këtu është një pushkë italiane, Carcano, e prodhuar nga një konstruktor italian,
në fakt është sipas modelit Malieri të Austrisë. Tani le të shohim këtu. Kjo është një ndër pushkët, po them, më interesante. Po. Fishekun e ka këtu në anë. Po. Dhe kjo është Springfield Grass Jorgensen, është e vitit 1899, është bashkëpunim e prodhimit norvegjes me amerikan. Fakt që duhet jetë përdorë nga kalorës. Që ka dhe lehtësisht e mbajtur. Po, përdoret me një dorë. Ha, me një dorë. Me një dorë. Le të shohim edhe këtë pushkën tjetër. Kjo është pushka Degras, ushtria greke që e pajisur me shumë pushkë të këtilla. Normalisht duke qenë në kufi me Greqinë, njerëzit komunikojnë me njëri tjetrin dhe shumë nga kryengrisit shqiptar kishin pushkë të këtilla. Kjo është e vitit 1874 dhe e ka të shkruar edhe këtu në fabrikën e Saint-Étienne-it në Francë, pushkë franceze. Nësa këto pushkët këtu janë pushkë të luftës së dytë botërore, janë Enfield Mark III, britanike. Normalisht brigada e parë partizane që është formuar mbi bazën e një ndihme që dhanë aleatët britanikët dhe furnizuan ushtrinë shqiptare me pushkë. Dhe kjo është dhe arsye që gjenden edhe në territoret tona dhe në muzeun tonë. Këto janë disa ligje dhe rregullore të botuara gjatë periudhës së mbretërisë. Në fakt Zogu, duke qenë se kishte shkollim austriak, kulturë austriake, edhe në Turqi me patjetër, por gjatë mbretërimit të tij u përpoqi Shqipëria të futej më tepër me perëndimin dhe komplet veprimtaria e ushtrisë shqiptare që ngritën mbi bazën e ligjeve dhe rregullore, normalisht të marra nga Austria dhe të përkthyera në Shqip. Ky është një model i ushtrisë së mbretërisë, në fakt në pamjet para ta e përshtypjen e një ushtrie mbretërore, dhe ke stili, veshja, ky të pakën është mendimi. Pak austro-hungareze duket. Po, duket pak shumë perëndimor, qoftë edhe veshja e mbretit, normalisht mbretrit me patjetër në historikun e tyre duhet të kenë diferencë, po plus edhe kulturë ushtarake. Këto janë gjyle guri, gjyle hekuri, sfera hekuri. Në fakt shohin dy topa, këto janë të periudhës së Ali Pasha të Pelenës. Normalisht Ali Pasha shquhej për diplomacinë e tij. Në periudhat të caktuara kishte marrëveshje me francezët, me Portën e Lartë, me rusët dhe me anglezët. Dhe në një marrëveshje që pati me anglezët mori disa topa. Ky është një topër i kalibrit më të rëndë se sa i kalibrit më të lehtë. Gjajin si ato topat që kanë qenë vendosur dikur te në para, po, ke kriminalistë apo sa në fakt edhe në perfilm apo të shohësh domo të vendosur në pranie. Le të bëjmë një demonstrim. Po, si vendoset barutat e dyja? Tani këto janë sferat që gjylet futeshin brenda, normalisht këtu mbushej me barut dhe i vijej fitili. Po, duke qenë se ka kaluar mbi 200 vjet, është prishur mekanizmi i ndezjes. Pra, gjylja futet brenda? Futet brenda. Dhe këtu i kishte fitili? Këtu i vendosej fitili. Dhe normalisht ajo edhe do... në momentin që i vendosej fitili, presioni ndezja e barutit do e çonte përpara. Do lëshonte sferat. Shumë të rënda, a? Shumë të rënda. Kjo gjylja e madhe. Ndërsa gjylja e gurit, normalisht ne mund të shohim këtu disa gjyle shumë të rënda. Ato janë të përdorura me katapult, por janë përdorur edhe me topa në fillimet e prodhimit të topave, se normalisht topat kanë filluar, po them në Europë kanë ardhur në vitet 1250 nga realisht nga arabët.
dhe pastaj u përhap nëpër Europë. Në djenin time, prerë para e përdorë në betejën spanjolle kundër arabëve, pastaj kaloi në Itali në Firenze e me radhë. Ndërkohë edhe në Shqipëri janë përdorur disa topa biles edhe në periudhën e Skënderbeut. Normalisht janë marrë Raguza dalloi për prodhimin e topave. E disa qytete të tjera, po flasim për Raguzën ose Dubrovniku i sotëm, meqense e kemi afër edhe gjeografikisht. Këto janë disa foto të galerisë Marubi. Marubi ishte një fotograf italian i cili erdhi në Shqipëri në vitet 1850-1860. Krijoi një studio të vogël në Shkodër dhe fal atij ne kemi një pasuri shumë të madhe për historinë e Shqipërisë. Ne në fakt kemi përzgjedhur disa foto me luftëtar shqiptar të cilët pozojnë me armën e tyre pranë vetes. Duhet të përmend edhe një herë në fakt shprehjen e Kadares që shqiptarët kanë lidhje shpirtërore me armën. Këto foto i përkasin krainave të ndryshme të Shqipërisë, nga jugu, nga veriu, dallohen edhe nga veshjet. Normalisht shikohet krenaria të pasurit një pushk me vete. Në ato vite ne nuk kishim një ushtri të mirëfill dhe çdo burri familje duhet të mbronte familjen e vet pikë së pari, pastaj mendoi edhe për vendin. Po kjo ushtri me plis çfarë është? Kjo është e periudhës së Zogut. Normalisht në periudhën e Zogut veshjet kombëtare ishin pjesë e ushtrisë. Edhe kjo foto na i tregon atë vendosjen e një plisi, biles kemi parë në regjistrimet e Luçës në Itali disa pamje filmike të ushtrisë së Zogut. Veshje folklorike që e kombinuar me veshje ushtarake. Një lloj stili veçantë, domethënë është interesante edhe për sot. Po besoj se aty duhet jetë. Ky Elian është një top kundër ajror i ushtrisë i prodhuar në Gjermani në 1934, se këtu jemi në sektorin e luftës së dytë botërore dhe të gjithë këto armë që ne dëshojmë janë armë trofe. Këto këtu. Trofe do të thotë trofe të fituara të marra armikut. Ky top rrotullohet 360 grad, edhe ngrihet lart, gradohet, shumë efektiv për kohën. Normalisht gjermanët shuhen për cilësinë e tyre. A është kjo një uniform partizane? Uniform tipike partizane. E veçantë, sidomos për të rinjt kur vinë fëmijët, nga që nuk e kanë jetuar, jo ata, po edhe neve, në fakt edhe shfaq shumë interes. Çfarë kemi këtu? Këtu kemi një mitraloz italian të markës Breda, prodhuar në 1937. Shumë efektiv ka qenë edhe ky në luftë. Ky është ai që godet fort. Këtu do shohim një mitraloz britanik Vickers. Në fakt ky është prodhuar mbi bazën e sistemit mitrolozit britanik Maxim. Maxim realisht ka qenë një konstruktor amerikan, por gjithë punën e tij e zhvilloi në Britani dhe mbi bazën e sistemit Gatling, ka qenë një konstruktor tjetër amerikan, arriti domosdoshmë të prodhonte mitrolozin Maxim në 1883. Po më vonë britanikët
jo vetëm britanikët, po edhe vendet të tjera e morën sistemin Maxim dhe produan disa mitrolozë. Ky është më i modifikuar, shumë i fuqishëm si mitrolozë. Këtu kemi edhe dy mitrolozë të letë, po britanik, bred 1, bred 2. Po, mund të aprovosh absolutisht, nuk është shumë i rëndë. Një nuk është i rëndë, po përkohë lufte... Përkohë lufte është... Pra nëse ja një... Në fakt, ky ka një... Përdoret, prapë. Po, mund të përdoret, por realisht është i rëndë. Që kanë gjendje të mirë. Po, shumë i mbajtur. A mund të funksionojnë prapë të? Jo, se për faktin se janë demilitarizuar, këto kanë nga i vrim të kuqe këtu që të tregon që është jashtë funksioni. E vështirë lufta e të bëmë? Shumë e vështirë. Në fakt, po jetojmë në sërish një kohë lufte, fatmirësisht largë të trojeve tona, por edhe po ndihet. Do më thënë, në format të tjera është duke undirë. Ka edhe era e barutit. Era e barutit. Kështu që duhet të shtëngojmë fort armët. Kjo ishte për shaka. So? Ky është një mitroloz rus. I prodhuar para luftës parë botërore, i përdorur shumë në luftën e dytë botërore, e veçantër se e ka karikatorin në pjesën e sipërme. Të gjitha janë përdorur te ne? Të gjitha janë përdorur. Ky këtu është MP34, një automatik austriak. Ky është ai që bën zidza këtu? Po, bën zidza. Në fakt do shohim edhe këtu disa automatik që janë ishë shumë të famshme në luftën e dytë botërore. Ky është automatiku austriak që sa po thasht, nësa këto dyja këtu janë automatikët e famshëm MP20-22 të ushtrisë gjermane, shumë efektive. Nësa këto të dyja janë dy automatik MP24 dhe në duke duken si parencet të Kalashnikovit të sotëm. Ne të shohim këto pushkët ruse, shumë interesante, në fakt këto janë përdorë për të goditur drejtuesin e tankut. Pak a shumë ngjajnë pak me snajperin. Nuk janë snajper, por ka dukjen e një snajperi. Ku i gjuhesh e drejtuesit të tankut? Por realisht këto nga jashtë, do të thotë se prandaj thash janë pak a shumë si snajper, jo me precizionin e snajperit, por janë shumë efektive. Nësa këto mitrolozët këtu janë mitrolozë Schwarzlos, janë austriak. Këto janë interesante se janë me ftofës me ujë, mbushe me ujë këtu, me qëllim që mos të nxehej tyta. Janë përdorur edhe në qeverinë e Ismail Qemalit. Nësa ky është mitrolozi Maxim, prodhim rus, i 1910-ës, edhe ky është sistemin ftofës me ujë. Pra mbushesh me ujë? Mbushesh me ujë me qëllim që mos të nxehej tyta. Le të shohim, këto janë të gjithë mitrolozë gjerman, mitrolozë të letë. Ky është më i famshëm i luftës së dytë botërore. MG-22. MG-22. Shumë i famshëm. Çfarë është kjo? Ky është top i luftës së parë botërore i prodhuar në Çeki nga fabrika Skoda. Mbrapa ka edhe stemën e Skodës. Është top 100 mm me rrota druri. Pak a shumë gjanë si top i Mato Grudës. Pikërisht, përdaj po pyesja. Shumë periudhe vështirë lufta në Shqipëri. Po, në fakt, ky është një pavion, siç e thashë edhe në fillim, që përfshin një
një shtrirje të gjatë kohore nga 1450-ta deri në mbarim të luftës së dytë botërore dhe përfshin momentet më të lavdishme të historisë së Shqipërisë, siç ishte periudha e Skënderbeut, periudha e Pashallëqeve, lufta e parë botërore dhe lufta e dytë botërore. Tani ku do shkojmë? Tani do kalojmë ke pavioni i luftës së ftohtë ose i periudhës së komunizmit. Tani kalojmë ke pavioni periudhës së ftohtë. Çfarë ose kjo mrekullia këtu? Kjo është raketa kineze Sam-2. Normalisht shteti shqiptar për një periudhë kohë pati marrëveshje me shtetin e qeverinë e Kinës për furnizimin e ushtrisë me armatim. Dhe në vitin 70 ka ardhur edhe kjo raketë. Normalisht qitje me raketë nuk janë bërë për arsye se janë shumë e kushtueshme. Po, kjo është përdorur në forcat tona të armatosura deri në vitin 2009? Ka qenë, domethënë, pjesë e forcave të armatosura deri në 2009 dhe më pas nuk ka dalë jashtë funksionit. Jashtë funksionit, këto janë thjesht për muze. Edmond, çfarë janë këto pajisje këtu? Këto janë disa pajisje aparatura fotografike, filmi, kostume popullore për arsye se në ushtrinë shqiptare në periudhën e komunizmit përveç se disiplinës së artit ushtarak, kishte edhe pjesën e argëtimit. Ka ekzistuar edhe ansambli i ushtrisë ku aty kanë performuar edhe artistë që kanë dalë më vonë edhe artistë. Shohim tani. Këtu do shohim objekte muzeale të, siç e thash edhe çfarë të periudhës së luftës së ftohtë. Por përpara se të shohim ato objekte, më parë do shohim këto pushtë të vendosura në mur. Si për më fare është prodhim shqiptar i Kalashnikovit AK-47. Kalashi Gramshit. Kalashi Gramshit, në vitin 62 u ndërtua fabrika e prodhimit të armëve në Gramsh. Rreshti më poshtë pastaj janë pushkë ruse dhe pushkë shqiptare të prodhura po në Gramsh. Më poshtë pastaj janë pushkë Mauser të prodhuar në Gjermani, Maliheri, Carcano në Itali, kemi pushkë amerikane, zvicariane, britanike. A prodhojmë ende armë ne? Jo, aktualisht jo. Po fishek? Fishek vazhdon uzina e Poliçanit, se në Poliçan është uzina e prodhimit të municioneve. Për momentin nuk mund të them në informacion nëse vazhdon apo jo. Për prodhimit të Shqipërisë apo për edhe çmendje? Për në Shqipëri, po pasaj nëse kanë shkuar jashtë nuk mund të them në informacion. Po kemi të njëjtën situatë që po, pak a shumë të njëjtat, po këtu kemi një sniper. Ky është sniper rus. Tani jemi në rregull. Lloji i pushkës është Mosin-Nagant. Mosin-Nagant. Po, markë ruse. Punoka dhe sniperi që kanë rregull. Është në gjendje. Në gjithë unë jam fokusuar diku tjetër, po shoh diçka tjetër. Shojmë bukur që është sniper i prodhim rus i markës Mosin-Nagant. Është përdorur te ne. Ka qenë pjesë e ushtrisë e armatimit në ushtrinë shqiptare, po nëse është përdorur apo jo, nuk mund ta them këtë. Interesant, qika. Ky është kalashi i famshëm, ha? Kalashi i famshëm, AK-47. Ky është kalashi që mbanë edhe policia shqiptare deri vonë? Deri vonë, po.
I shikoja policët me në përzjedhje kur ishin zgjedhjet vendore ose po. Tjera që mbanin kallash me vete. Po ky nuk është më në përdorim të ne. Në muzej ekziston. Ekziston, është jashtë përdorimit, por realisht është armë e cila është ende në përdorim. Po këto lug tani këtu jemi ke një kënd i vogël i enëve të kuzhinës. Normalisht do ushtar duhet kishte me vete gavetën ku mbante gjellën se në fund të ditës ushtari përpara se të luftojë duhet të ushqehet. Kjo është gaveta. Kjo është gaveta. Këtu janë lugët që duhet mbante në xhep bashkë me pjatën. Ja edhe pjatën ishte pjesë e paketës së pajisjeve ushqimore. Nësa kjo këtu është gaveta, pagurja e ujit. Çfarë janë këto fishek? Këto janë gjithë kalibrat e fishekve. Nga pistoleta deri ke 12.7 mitralos kundrejror. Prodhim shqiptar? Prodhim shqiptar, po. Janë të gjitha prodhime të Gramshit? Të Gramshit. Uzina e Gramshit u hap në vitin 1962, bashkë njerëzi me uzinën e Poliçanit, ashtu edhe uzinën e Mjekësit, që është uzina e prodhimit të lëndve eksplozive. Këtu shohim një koleksion të pistoletave dhe revolverëve të markave të ndryshme, siç janë Beretta, Smith & Wesson, TT, Makarov. Armatimi më i rëndë zakonisht. Çfarë është kjo? Ky është një periskop. Prodhim kinez, pak a shumë ndoshta e keni idenë e periskopit, që përdoret kryesisht për të parë armikun duke ndetur ushtarin në transhe, për të mos të kapur plumbi i armikut e shikon nëpërmjet periskopit. Do t'ju tregoj këtu një objekt shumë interesant. Kjo është maska e kalit, biles edhe vizitor të huaj tregojnë habi për këtë lloj objekti, se normalisht jo vetëm njeriu, po edhe kafsha duhet të ishte e mbrojtur në rast kontaminimi. Dhe kjo kak cilën si qëndron në kokën e kalit? Futet këtu. Dhe normalisht kali e mban kështu? Po. Nësa kjo është e njeriut? Kjo është e njeriut. Për çfarë? Në fakt ne po jetojmë në periudhë pandemie. Dhe jo se përdorim të këtilla, po gati dhe vendosja e maskave gati. Nuk rëse jemi në, po them, në kontaminim, por në një farë mënyre i afrohet kontaminimi. Çfarë janë gjitha këto pajisje? Këto janë pajisje kimike, aparatura për matjen e sasisë së rrezatimit, apo edhe mbrojtjes kundër rrezatimit. Kryesisht janë prodhim kinez, se normalisht pjesa më e madhe e furnizimit në ushtrinë shqiptare janë kineze, përposa atyre ruse. Këtu shohim një flak hedhës të lehtë, i cili në vend të plumbave lëshon flak, ka mekanizmin e napalmit, i cili vendoset në shpinë dhe lëshon zjarr. Gjithashtu kemi kineze. Kemi edhe flak hedhësin e rënd, i cili lëshon flak në distancë më të madhe. Këtu kemi disa mina që janë maketë minash për proces mësimor, po. Le të shohim këtë hartën. Kjo është hartë e cila deri në vitin 92 ka qenë sekret, është harta e bunkerizimit të Shqipërisë. Po të shikojmë me vëmendje gjatë gjithë vijës kufitare është me shenja të bunkerëve. Gjithashtu edhe në rajonin e Tiranës, si normalisht është krye qendra. Këto janë bunkerë. Bunkerë nuk shohim vetëm në zonën bregdetare, në zonë në rivjerë, si edhe në Alpe, se normalisht ato në vetvete janë vetë bunkerë. Kjo është një veshje polumbari? Kjo është veshje polumbari, shumë e përdorë në vitet, në periudhën e komunizmit, shumë e rëndë, normalisht sot veshjet janë më moderne. Tu kemi disa pajisje anije, instrumenta, më saktë. Janë përdorur të gjitha në anije tonë? Po, në anije tonë. Nërsa këto janë veshjet... Këtu kemi spirancën,
kemi pajisje anije, nësa kjo është veshja e marinës, veshja zyrtare, shumë e bukur. Po prevat janë të anije? Këtu në murë në fakt shohim një pareqitje të gjithë llojet e municioneve në Shqipëri, duke filluar nga granatat e dorës, ofensive, defensive, predha mortajesh, predha topash, lloje të ndryshme, mina kundër tank. Shohim pak më tej diçka tjetër. Kjo është harta e krijuar nga Instituti Gjeografik i Ushtrisë, normalisht i nevojitej i Akademisë Ushtarake, për arsye se mbi bazën e relievit do bëheshin edhe planifikimet strategjike. Ja edhe disa harta tregon se si mund të zhvillohet një betejë. Armiku, ushtria jon. Janë harta të ndërtuara nga? Nga Instituti Gjeografik i Ushtrisë. Po këto? Këto janë helmeta. Po? Në fakt këto i kemi vendosur në këtë formë për të treguar atë masivizimin e ushtrisë, si dhe madhështinë e paradës. Po. Pse pak a shumë është si një paradë ushtarake. Janë helmeta të ushtrisë tonë? Të ushtrisë tonë. Po pse me yllë të kuqë? Jemi në periudhën e komunizmit. Ylli ishte simboli i komunizmit. Kjo është pjesa e aviacionit shqiptar? Po, është një pjesë e aviacionit. Tu shohim pajisjet të avionit MiG-21. Më saktë këtu kemi edhe disa në miniaturë disa avion MiG-19. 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 Ne do i shohim jashtë, kemi MiG-19 dhe MiG-21. Kjo është një kabin piloti e MiG-21-shit. Deri në sa MiG? Deri në MiG-21. Po, edhe kanë qenë në përdorim deri në 2004-ën. Mas 2004 dolën jashtë përdorimit. Ka disa MiG në diku ke 170 ca MiG. Pra numri shkon deri te 21-shit. Deri ke 21-shi, më tepër nuk ka patur. Në rast rreziku kur piloti goditej, avioni goditej nga një avion tjetër, do shtypte këtë levën këtu dhe do ikte me katapult për shpëtuar, me parashut për shpëtuar. Çfarë është kjo? Kjo është një autoklav pajisje sterilizimi. Për? Për mjetet shëndetësore, mjekësore. Normalisht në fushim është e papërballueshme me për çdo ushtar të kishte gjilpërën e vet ose sillim në vëmendje edhe mbajmë mend kur shkonim ke dentisti i duhet të sterilizonte komplet pajisjet, nësa sot është krejt e kundërta. Dhe ajo autoklav për atë arsye është përdorur. Nësa këtu shohim bicikletën që përdoret ende në, domethënë, në shumë e përdorshme në spitalet tona, ke doktori, lidhej kjo pajisja me trupin e njerëzit, hipte pacienti këtu dhe mbi bazën e forcës që jepte përcaktonte edhe. Këto pajisje? Këto janë pajisje ndërlidhje dhe komunikimi, janë pajisje kineze. Kryesisht kineze? Kryesisht kineze. Janë përdorur deri vonë në ushtrinë shqiptare. Deri vonë kur? Deri vitet e fundit. Kishte marrë malli me pa një... Kjo pajisje na sjell në vëmendje filmin Rrugë të Bardha, Alo Dead. Jo vetëm atë, po mbajtësia, dëshira për të mbajtur diçka dhe për të folur diçka tjetër është interesante. Më e madhe se zakonisht, kuptoj. Ja edhe një tastier e modelit të vjetër, të rinj kur vin këtu çuditen, domethënë nuk e kanë idenë domethënë se mund të ketë ekzistuar kjo. Apo edhe ky lloj telefoni, kjo mënyrë e formimit të numrave disa herë që ta që të komunikoje. Numrin nga pas,
Aja do bënde një rrotullim të plot, të shkonte edhe njëherë në vend. Dhe normalisht do kërciste me një... Në cërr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 r
Për çfarë ka shërbyer kjo hartë kaq e madhe? Në fakt kjo është me të vërtetë një hartë gigante dhe me këtë rast shpreh mirënjohjen time, domethënë për gjithat grup punojësit dhe specialistët të Institutit Gjeografik të Ushtrisë, që është dashur 10 vjet punë nga viti 1981 deri në 91-shin. Kjo hartë është e bërë gjitha me dorë. Shpunuar pjesë mas pjese në është gjitur çdo pjesë kartoni, është prerë me grëshër, punë dore. Normalisht këtu nuk kemi vetëm hartën e Shqipërisë, por të gjithë trojet shqiptare që ndodhen jashtë kufive shtetërore. Mm. Duke filluar me Malinezi, Kosova sot është shtet më vete, Maqedoninë dhe Greqinë. Kjo ka shërbyer për qëllime studimi, ke Akademia e Mbrojtjes, për të shpjeguar studentëve, domethënë jo vetëm në aspektin ushtarak, por qoftë edhe për të patur një njohuri të mjaftueshme për trojet shqiptare. Po normalisht si ka qëndruar, e shtrirë, e vendosur sipër? E shtrirë, se është shumë e vështirë, domethënë këtu me vështirësi shumë të mëdha, domethënë është vendosur në këtë formë, që realisht personalisht mua më pëlqen kjo vendosje më shumë se sa që janë e shtrirë. Shumë turistë që vinë dhe shohin këtë hartë, realisht shprehin habi se si është bërë e mundur krijimi i kësaj harte. Se siç e thash, është e gjitha e punuar me dorë. Këtu jemi në pavionin e ambientit të jashtëm. Janë ekspozuar armë të artillerisë rënd, aviacion, mjete transporti. Tu ke filluar nga mortaja të kalibrit të ndryshëm, mortaja të kalibrit të vogël, të madh, topa fushor, kundërajror. Siç e shikoni, kemi MiG-21. Ai është i famshëm. Po, i famshëm MiG-21, MiG-19, kemi edhe dy helikopterë. Helikopter transporti, gjithashtu kemi dhe një avion që ka shërbyer për procesin mësimor në përgatitjen e pilotëve. Avioni i gjelbër është? Po, avioni kinez, po. Po i blujti, i kaltri? Ai në fakt ka shërbyer edhe për transport kryesisht të personalitetesh, si edhe për qëllime mjekësore apo emergjenca civile. Çfarë janë kryesisht pajisjet? Kryesisht, domethënë, gjithë pajisjet që pjesa më e madhe këtyre janë prodhime kineze. Gjithashtu janë edhe prodhime ruse. Po motorrat që shohim, këta dy motorra këtu janë Moto Guzzi, prodhim italian. Janë përdorur për ushtrinë shqiptare? Për ushtrinë shqiptare, po. Deri në cilën kohë? Deri vonë, kryesisht deri vitin 90, po edhe pas viteve 90. Po këto pajisjet që ka erë me rotat të bardha, për çfarë shërbejnë? Tani, ajo aty është një lëshues predhas, ose mund të themi edhe lëshues raketash, për të goditur avionin. Ai aty është me 12 gryka. Në fakt është i prodhim rus, se që në luftën e dytë botërore prodhoi Rusia armë të këtilla për të goditur aviacionin gjerman.
Biles kanë qenë jashtëzakonisht të suksesshme. Kemi edhe një lëshues predhash me 19 gryka, është një makineri, jo, e shojmë më larg, po. Ai në fakt është prodhim kinez. Si markë është markë ruse, po Kina ka kopjuar shumë nga Rusia dhe ka prodhuar disa armë. Shohim edhe tanket. Më në fund shoh tre tanke. Tre tanke. Ky këtu është tanku T-59 me gryk topi të gjatë. Po ai që s'ka ai, ai është transportues, tank transportues për ushtarët. Për ushtarë, po. Se do shkojnë në vijë lufte, normalisht do rrinë, do dalin nga do dalin nga tanku edhe. Po ai tjetri që nësa, ka gryk. Ai ju quhet AVL, artileri vet lëvizse, nga që nuk ka kupolën siç e ka tanku T-59. Qartë. Mund t'ju tregoj edhe një pajisje, një objekt shumë interesante, është një kuzhin fushore. Se e kemi këtu. Normalisht ushtarakët apo ushtarët apo luftëtarët kanë nevojë të hanë absolutisht. Dhe gatuhet në të. Po, gatuhej kudo ku mund të ishin, në fushim apo në makina e parë atje, është makina e famshme e kohës së diktaturës. Po, ajo është Jeep. Është Fiat, është Aro, është dhe makina e famshme e Irakut, e pushtua Irakut. Po, kemi edhe një makinë në cilë bëshim parade ushtarake dhe rrinte drejt, kjo e hapura. Po ndërkohë këto grit, kjo është katër silurusi i famshëm. Shohim edhe silurën. Shteti në Shqipëri kanë qenë rreth 85 katër silurusa. 85? Diku ke 85. Shohim edhe disa mina në Nujore. Këto janë pjesë e nëndecëve? Po, pjesë e pajisjeve, pjesë e marinës. Dhe siluri është ajo? Silura është ajo, aty futej ke tubi aty, po? Edhe lëshoj. Po, dhe për bombardim? Për goditur nëndecën apo anje. Gjithashtu ishte pajisur edhe me mitrolozë. Janë përdorur ndonjë? Për stërvitje po, por nuk besoj se nuk kam në informacion se mund t'jetë lëshuar për goditur. Të paktën nuk dim, domethënë të ketë ndodhur që t'jetë goditur një anije tjetër. Në fakt Shqipëria është akuzuar në 40 e, po them nga gjykata e Hagës për hedhjen në erë të një anije në kanalin e Korfuzit. Në fakt, ato mina nuk se janë vendosur nga Shqipëria, pra sy se nuk kishim kapacitetet e dura për t'i vendosur. Historia dhe lufta janë gjithmonë të vështira, mjafton që për to të mbajnë gjithmonë shënime. Sot u përpoqëm që pak a shumë të pastrojmë ndonjë plur dhe të kujdesemi për ndonjë fjalë dhe ndonjë vepër më interesante se që janë në muzet. Ky muze është shumë i bukur, është shumë interesant, gjendet në zemër të Tiranës. Do ishte e mira që të kishte më shumë vizitor. Por, shpeshere e pengon fakti që gjendet brenda Ministrisë së Mbrojtjes. Mua më pëlqeu vizita, do kisha sjell të gjithë njerëzit, të gjithë turistët ta vizitonin her pas here, sepse njohim fakti që nuk i dim për jetën tonë ushtarake në Shqipëri. Ky është një moto guzi i përdorur në Shqipëri në mes të viteve 70 për kërkesë të ushtrisë shqiptare. Duke shpresuar se kemi kuptuar disa gjëra më shumë se normalisht, bashkë do të shihemi në shkurte shqip të tjera.